Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët në kanalin tim në kuzhinë me zonjën Valbuna. Sot për ju do t'ju tregoj se si mund ta ruajmë borovnicën e freskët. Pra siç është mbledh tek mali, tek vendi ku prodhohet, dhe deri në momentin që ta konsumojmë, i ruajnë gjitha vlerat ushqyese dhe njëkohësisht është e njohur tamam sikur e kena mbledh në çast. Siç e di, për vlerat ushqyese që ka fruti i borovnicës, nuk dua ta lëm në asnjë mënyrë pa e pas në shtëpi tona. Prandaj ja sugjeroj, tani është momenti i duhur, boronica është në treg me çmim të arsyeshëm dhe mos hezitoni ta merrni dhe ta ruani kështu dhe siç e përgatisuni, jo rekomandoj edhe ju. E marrim boronicën, e shpërlajmë me ujë të bollshëm, nuk e lëm në ujë fare, vetëm sa ta shpërlajmë, e vendosim të kulloj tek kulloj se makaronat ose një kulloj që mund ta keni në shtëpi tuaja. Pasi e kemi kulluar mirë, do të marrim qese, ose nga ato kutijat plastike që mbyllen hermetikisht, ose nga ato qeset që mbyllen hermetike, nuk prish punë, por edhe kjo qesja që është e thjeshtë, e ruan shumë të freskët, tamam si në këtë moment që e kemi tani. Pra, e kemi larë, e kemi kulluar, e kemi fut në qese dhe e kemi mbyllë kështu, tani do ta fusim te ngrica dhe për një vit derisa boronica tjetër të dalin në qarkullim, kjo ruhet e freskët. Duke ditë vlerat ushqyese dhe kurative që ka për anemin, do me thonë ta zëvendëson direkt ilaçin, pra nuk i nevojë të përdorosh ilaç, nëse konsumon boronicën për një kohë të gjatë në mënyrë të vazhdueshme, anemia jote zhduket. Gjithashtu dhe për shijen që e boronica, në çdo recel, në çdo shurup, në çdo akullore nëse doni të bëni të freskët tamam siç është këtu me kos, është një nga frutat më të pazëvendësueshëm. Prandaj jo më kot, e përgatita këtë video të shkurtër për t'ju treguar ju. Pra, mos hezitoni, kështu direkt ta vendosni tek frigoriferi, tek ngrica dhe kemi të freskët si në momentin që e kemi mbledhur ose e kemi mbledhur. Ju falenderoj shumë, mirupafshim dhe shihemi në videon e radhës. Mos harroni gjithmonë të bëni subscribe dhe të më ndjekni në rrjetet sociale, se do të keni shumë gjëra dhe gatimet të bukura nga unë. Mirupafshim.